automjeteve të policisë së Kosovës janë disa prej të akuzuarve për sulmin terrorist në Banjsk, të cilët bashkë me 42 të tjerë në krye me Milan Radojçiç janë pjesë e aktakuzës së prokurorisë speciale. Nën masa të rrepta sigurie e duar në pranga, Vladimir Tolić, Vlagoje Spasojević dhe Dušan Maksimović dolën për herë të parë para trupit gjykues të gjykatës themelore në Prishtinë. Ata akuzohen për vrasjen e rreshterit Afrim Bunjaku, plagosjen e dy pjestarve të tjerë të policisë dhe vepra kundër rendit kushtetues të Republikës së Kosovës. Prokuroria derisa konfirmoi që tre të akuzuarit janë prezent dhe kërkoi që të akuzuarit tjerë të sillen në gjykatë ose të gjykohen në mungesë, tha se ndryshimet në kodin penal mundësojnë gjykimin në mungesë. Konsiderojnë që kjo gjykim smatra më dobo sugjeni, mund të bëhet në mungesë. Moshë dhe se. Kundër kësaj, reagoi mbrojtja e të akuzuarve duke thënë se nuk ka bazë ligjore për këtë. Sugjeni e ua sustu se gjykimin në mungesë, 40 dvojci obtuženih lica i 43 persona të akuzuar, nije moguće, është i pa mundur. Nga ana tjetër, avokati i familjes së rreshterit të vrarë, Afrim Bunjaku, tha se veprat për cilat akuzohen të pandehurit janë specifike dhe mund të rrezikojnë sigurinë në Kosovë. Andaj kërkoi nga gjykata ta shqyrtojë gjykimin e të gjithëve në mungesë. Sa që as ju nuk e kemi punën e lehtë për shkak se nuk kemi krijuar ende praktikë. Sa ne kemi ndryshime pa pandehur. Si do qoftë, kako? Gjithoj ta që qënë një dhe opcionin marit me ndim prej gjykatës supreme. Pas kësaj, gjyqtari Arben Hoti tha se do të kërkojnë mendim juridik nga gjykata supreme për gjykimin në mungesë, duke shtuar se për të akuzuarit në paraburgim, ekzistojnë kushtet për gjykim. Se onë sa sot në dëpritë, da se të dana shnero që shte prekine, e njëta a isto dhe se zanë të dotën, odnosno dhe se odnëshri të dane, 9 tetor 2024. Pas ndërprerjes së seancës, tre të akuzuarit për sulm terrorist kundër policisë së Kosovës dhe vepra kundër rendit kushtetues të Republikës së Kosovës u nxorën nga salla.